He njerëz të shmendur ndodhemi në Desilosel, pasi këtu ka të zhvillohet edicioni i 7 i Netret, i cili për herë të parë vjen nga Prishtina në Tiranë. Këtë vit ky projekt ka temën Restart dhe ky projekt si synim ka mbledhjen e shumë artistëve, të cilët me anë të artit të tyre japin konceptin personal mbi temën. Për më tepër, lishni me report me mua Injen. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Në 30 këtë vit ka edicionin e 7 dhe tema e këtij edicioni është Restart. Përse dhe çfarë do thotë Restart? Si vjet, si çdo vit është zgjedhur Restart titulli, sepse çdo vit zgjedhim nga një temë të re. Por gjithmonë e lidhim me tematikën e kohës, me problematikën që ka shoqëria jonë dhe ne piketojmë atë që duam ne, pastaj e prezantojmë tek artistët dhe i lejmë artistët të reflektojnë tek tema ashtu se si ata e shohin. Restart për ne ka qenë si vjet një fillim i ri, një si çdo mekanizëm ose si çdo telefoni, çdo gjë nëse ka ndonjë problem, bëhet një restart për të filluar më mirë, për të qenë më i freskët. But you only need the light when it's burning low. Only miss the sun. Çfarë kanë qenë problematikat e kësaj kohe praktikisht, të cilët artistët janë fokusuar dhe për ta nxjerrë këtë problematik sipas konceptit të tyre në art? Po, prandaj dhe ne ftojmë artist, mund të them, sepse në momentin që bëjnë një vepër arti, quhen artist, të profesioneve të ndryshme, për shembull, si vjet kemi pas dhe arkitekte, kemi pas dhe skulptor, kemi pas sugjerime, si që tregova më parë, të bëjnë një performancë, pra si cili nga këta, nga pasyre e profesionive, dhe të shohin si ku, për shembull, ndodhet kjo problematik. Mua nga gjitha këto, vepra arti, më bëri përshtypje shumë ai instalacioni atje, nëse mund të afrohemi dhe mund të më thuash cili ka qenë artisti dhe çfarë ka dashur të shprehë me atë. Artisti është Burim Gashi, është një profesor në Fakultetin e Arteve të Prishtinës, është profesor i skulpturës, prandaj edhe ka bërë një skulptur, është instalacion skulptur. Biles Neve na ka bërë përshtypje sepse ai këtë restartin tonë shet tek rinisja ekologjike, do më thënë me barin që a i ka paracitur aty, ajo është se si a i e shë restartin, prap, a i problemin e ka pikasur tek gjelbrimi.